Elsa, gjithmonë ai syri kritik I gazetareve është kryesori në një në një event të tillë. Si erdhi ky festival në syt e një gazetareje? Unë kam ndjekur festivalin vite më parë nga larg, edhe sigurisht e kam pasqyruar mediatikisht sikundër e the, se të gjithë e din, ti e di, njerëzit që më njohin nga afër ose nga larg, se sa I dua unë filmin edhe sa I dua kineman edhe sa më rri kjo gjëja, ky pasioni që në një sens është pak prej fëmia akoma të unë, po e dua, nuk dua që të ndryshoj kur, dua që tjetë kështu, do me thënë të gëzoj në këtë mënyrën, se kjo është forma më e pastër për ta gëzuar një gjë. Pastaj, kjo është heraj me parë si pjesë e festivalit, si pjesë e moderimit si festival. Si ishte kjo përjetim? Shumë I bukur ishte. Sigurisht jam shumë mirënjohëse, kur mora ftesën isha në qikë e surprizuar me thënë drejtën se nuk e prita. Pse beson që ishit ju për zgjedhja? Se isha unë, po tani ndoshta jehona e gjithë këtij pasionit tim dhe gjithë dedikimit ndër vite për kineman nuk pas ka shkuar në veshët edhe në sytë gabuar edhe ja ku jemi, domethënë. Cili është një film, si me metrazh të shkurtër ose jo, që ka shënuar jetën tënde gjatë rrugëtimit të këtij festivali, që e kujton me nostalgji, a thua, a çfarë filmi? Pash. Filmat që pam në TIF, e ke fjalë? Sigurisht, filmat që kemi ndjekur në TIF, gjatë viteve që ka transmetuar TIF-i. Po marr këto të këtij viti, me që jam memoria është më e freskët. Mm-hmm. Është Kajmaku I Manchevskit.